Ndryshojnë procedurat për marrjen e lejeve. Sipas vendimit të qeverisë për miratimin e rregullore së zhvillimit të territorit, janë shtuar punimet që mund të bëhen pa marrë leje ndërtimi. Në 6 kësaj rregulloreje përcakton se veç ndërhyrjeve të mirëmbajtjes së zakonshme, të cilat nuk kanë nevojë për të pajisur me leje ndërtimi dhe mund të kryhen pa paraqitur deklaratë paraprake punimesh, mund të bëhen edhe njësër ndërhyrjesh të tjera të jashtme në objekte, por edhe punime të brendshme pa pasur nevojë për leje nga pushteti vendor. Vendimi i qeverisë i ndan në 3 grupime: punime të jashtme, siç janë riparimi dhe zëvendësimi i rifiniturave të jashtme të ndërtesave, me kusht që të ruajnë karakteristikat origjinale të tyre, siç janë rifreskimi i lëryrjes, suvatimi dhe veshje të fasadave, si dhe vendosje e skelave, ndërhyrjet me qëllim ruajtjen apo rritjen e eficiencës energjetike dhe akustike në një strukturë ekzistuese që nuk prekin sistemin konstruktiv të ndërtesës, riparimi dhe zëvendësimi i dritareve dhe i dyerve, qepenave dhe vitrinave, zëvendësimi, riparimi i pjesëshëm i mbulesës së çatisë, riparimi dhe zëvendësimi i ulluqeve dhe i uxhakëve, riparimi i balkonave, vendosja e hekurave mbrojtës në dritare dhe rrjetave kundër mushkonjave. Po ashtu, nuk kërkohet leje dhe mund të kryen punime pa njoftim paraprak edhe për sistemimin e oborrave, sistemimin e shtresave të dheut, por jo betonizimi tyre, riparimi i rrethimeve ekzistuese, si dhe realizimi i rrethimeve me struktura të lehta pa themele. Ndërkohë që sa u përket ndërhyrjeve të brendshme, me ndryshimet e reja të vendimit të qeverisë mund të bëhen pa leje punimet për riparim dhe rinovimin e dyshemeve, riparim dhe restaurimi suvas, riparimi dhe rinovimi i dyerve dhe dritareve, hapja dhe mbyllja e dyreve të brendshme, krijimi, eliminimi ose ndryshimi i mureve ndarëse, jo mbajtëse të brendshme, si dhe realizimi i impianteve të reja higjeno-sanitare. Në vendimin e qeverisë përfshihen dhe njësër ndryshimesh të tjera, të cilat i japin më shumë kompetenca Këshillit të Rregullimit të Territorit, duke i reduktuar kompetencat bashkive për lejet e ndërtimit që zhvillohen me faza. Këto ndryshime ligjore kanë hyrë në fuqi që prej datës 20 qershor 2024.